Para ditën e sotme është zhvilluar në portin e Durrësit ceremonia zyrtare e çeljes së stërvitjes ushtarake, që bëhet në kuadër të NATO's Defender Europe 2021, ku do të demonstrohen aftësitë ndërvepruese të Shteteve të Bashkuara të Amerikës me ushtritë partnere të NATO-s për sigurinë në Ballkanin Perëndimor në rajonin e Detit të Zi, me 27 vende pjesëmarrëse dhe 28.000 trupa shumëkombëshe. Në ceremoni ishin të pranishëm krerët më të lartë të shtetit, duke filluar nga presidenti i Republikës Ilir Meta, kreu i kuvendit Gramoz Ruçi, kryeministri Edi Rama. Ndër pjesëmarrësit ka qenë edhe ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Yuri Kim. Kjo është dalja e parë publike që bëjnë së bashku presidenti Meta, kryeministri Rama dhe ambasadorja Kim pas retorikës së ashpër gjatë fushatës zgjedhore. Me nisjen e stërvitjes ushtarake Defender 21 kanë mbajtur fjalën e tyre personalitetet e shtetit, por edhe gjeneral shqiptar dhe të huaj. Presidenti Ilir Meta gjatë fjalës së tij ka theksuar rëndësinë e partneritetit strategjik mes NATO-s dhe Shqipërisë. Shqipëria, si vend antar i NATO-s, ndihet shumë e vlerësuar për faktin se është besuar kjo përgjegjësi madhore e vendit pritës për një nga stërvitjet më të mëdha në këtë rajon rol, të cilin vendin forcat tonë të armatosura dhe gjithë struktura shtetërore janë bindur do ta justifikojnë plotësisht. NATO është aliansa më e madhe e lirisë në botë dhe besimi i popullit shqiptar dhe mbështetja ndaj saj ka qenë dhe është unanime, ashtu sikurse është edhe vokacioni dhe përkatësia jonë evropiane. Ndërsa kryeministri Edi Rama ka falendëruar të gjithë pjesëmarrësit duke vlerësuar këtë si një moment historik që në mbush me krenari. Kam bindjen se kjo stërvitje është shumë më tepër se sa një moment i rëndësishëm i të gjithë punës për bashkët në funksion të rritjes dhe demonstrimit kapaciteteve tona, sepse besoj që kjo stërvitje është edhe një tjetër pikë e rëndësishme në ngjitjen e mëtejshme të marrëdhënieve tona në pikën më të lartë. Përplasjet politike dhe iniciativa e Partisë Socialiste për shkarkimin e presidentit duket se janë reflektuar edhe në këtë ceremoni. Kështu, RTV menjëherë ka ndërprer transmetimin sapo ka marrë fjalën presidenti Ilir Meta, duke treguar qartë se për ta presidenti nuk ekziston.